Pri Louvre i paraprin ekspozitës që piktori Amarildo Ruçi do të çelë në Francë nga data 1 deri më datë 4 shtator. E konceptuar si një fest ngjyrash, artisti ekspresionist dhe abstrakt krijoi në sheshin Skënderbej, ndërsa ndjeshmëria që krijt ndryshe nga të pikturuarit në studio. Një nga aspektet kryesorë është që realizohet në një tjetër ambient, mjedis mund ta quajmë, është përtej asaj që ne përjetojmë në studio, miksimi emocionesh e një lloj përjetimi tjetër edhe kur e mendon që i ke njerëzit nga pas që po të shikojnë, gjithmonë kam një ngarkesë shpirtërore që dua ta nxjerr, edhe ajo përcillet në pavetdi në gjatë realizimit të veprës, po besoj në një analizë që kam bërë momentet e vetëdijshme janë momentet që unë krijoj detajet, edhe bëj disa qartësime ndoshta të kompozimit, por edhe në favor të subjektit. 26 piktura do të ekspozohen në hollin e karusel de Louvre, ndërse Ruçi, i pari artist shqiptar, që shfaq punimet në muzeun dedikuar artit kontemporan, pret të përfaqësoj denjësisht Shqipërinë. Kjo ishte diçka më ndryshe, ishte një lloj hapi tjetër në karrierën time, që do hapi shumë dyert të tjera, por që gjithmonë do ndihem krenar që jam shqiptar, kjo është mbi të gjitha. Piktori rebel nuk një kufizime në art, a i përshafon lirim për mes pikturave ndërsa krimi botës o përkryer, vion të jetë motiv frymëzimi. Artistit dëshiron që rrugëtimit të ti të bashkohen edhe të rinë të tjerë të talentuar, kurse gjithdo hapër të i kufive shënjon një dëshirë të realizuar për Amarildon, që për mes teknikës të punuarit me gishta, ju flet në gjyrave e tablove mrekullisht bukur.